Besi është rritur në fshat nga gjyshja dhe e ka thënë, unë më shumë rria në fushkruj me mamin dhe me babin, por shkoja në fundjavë në fshat e Kia, ku Besi kalon të shumë edhe më shumë ko, edhe isha si mi keshle të themi edhe nga Besi që më priste me gjithë të mirat, edhe më trajton të me frutat, me pemët, do bëjmë këto, do bëjmë atë, dhe ishte shumë e bukur e gjitha. Por, kam kujtime shumë të veçanta me Besin, për faktin se ne kemi një diferencë 7 vite, me njëri tjetërin, Besi është më i madh se unë, dhe kam qenë motra e vogël, e përkëdhelur, e përkëdhelura e shtëpis, por edhe e vogla e vëllajt, të cilët mendoj një pjesë të mirë të kohës, jam bërë edhe barë, sepse arrita të bësha një fëmijë që donte gjatë gjithë kohës të ishte pas vëllajt edhe ngjitur pas ti. Pra, nëse kishte një lojë futbolli, unë duhet isha me patjetër pas ti e ulur në një cep atje. Nëse kishte një fest me shoqërinë, ai duhet të më merrte me patjetër me vete. Dhe shumicën e kohës i kujtoj ca pasazhe të vogla në fushkruj të kaj borri që ne kishim. Jena që qaja, në një pasazh, në një kujtim. Qaja, po, Besi do t'ikte në një ditëlindje dhe unë qaja dhe qaja që doja ta shoqëroja dhe mami e dëshpëruar se nuk kishte se si të më mbante sepse këto ishin pasazhe të përsëritura her pas here që i lutej Besit, po të lutë mami, merre edhe këtë herë. Merre edhe këtë herë se s'kam më mbaj. Po Zënka kishte mes jush? Zënka? Zënka. Jo, nuk do më thën. Mendoj që nuk kujtoje se mund kënë qënë gjëra ishtë vogla dhe modese sa asë nuk janë farë nuk kujtesën time. Ato që mbaj mëndësh këj fakti po që doja të isha pas ti gjithë kohës, edhe ato që Besi kujton janë ato kujdeset që duhet bënte për mua kër isha shumë e vogla ndë në djebë, sepse mami i është dashur të shkoj në punë shumë herët pasi më kalin ndër mua, edhe gjatë kohës që prite i ndërimi turneve mes mamit edhe babit, Besi duhet kujdesej për mua, duke më shuar, duke më ndruar në një herë, po, duke më dhëmë biberonin, edhe këto kujton, aqë më ke bërë, moja Ana, thot, o, zoti madhë.